Kryetari i Partisë Socialiste ka dalë sërish publikisht për të deklaruar se projektligji ofruar nga majoranca për pastërtinë e figurës së zyrtarëve është antikushtetues. Rama i ka shtuar këtij deklarimi dhe komentet e diplomatëve të huaj, ambasadorit amerikan dhe kreut të OSBE-s, të cilët gjithashtu kanë konstatuar shkelje të ligjit themelor dhe mungesë të konsultimit me institucionet ndërkombëtare. Opozita shqiptare, qeveria e Shtetit të Bashkuar dhe OSBE-ja mbrojnë praktikisht të njëjtin mendim në kundërvënien ndaj projektit të papranueshëm të Sali Berishës. Ky është një projekt antikushtetues. Këmbanat bien përsëri për Sali Berishën. Rama akuzoi kryeministrin se po kërkon të fshet dosje korruptive duke ofruar për votim një variant antikushtetues për zbardhjen e dosjeve të bashkëpunëtorëve të komunizmit. Ai duhet t'u jap llogarit për ndjekur që i qanë me fjalë e i tallë e në përkëm me vepra, se ku kanë shkuar 16 milion dolarët që ai ka miratuar në parlament në 3 vite për dëmshpërblimin e tyre, duke falenderuar qeverinë e Shtetit Bashkuara dhe OSBE-n për ndihmën e paçmuar që ofruan edhe në të rast për sëris se Partia Socialiste do hapjen e dosje, e të gjitha dosjet. Rama garantoi për gatishmërinë e partisë që drejton për të ulur në tryezën e bisedimeve, një tryezë që do të përfshinte të gjithë aktorët e interesit dhe organizmat ndërkombëtar, në funksion të hartimit të një ligji që, sikurse tha kryesocialisti, garanton realisht shlyerjen e këtij detyrimi të madh shoqëror, jo vetëm ndaj të shkuarës, por edhe së ardhmes.